Korriku 2021 ishte muaj më i nxehtë në Tokë i regjistruar ndonjëherë. Kjo u zbulua nga të dhënat e lëshuara nga Administrata Kombëtare Oqeanike dhe Atmosferike, Agjencia Federale Amerikane që merret me oqeanet dhe klimën. Sipas agjencisë, temperatura e përgjithshme e regjistruar muajin e kaluar ishte 0.93 gradë Celsius mbi mesatarin e shekullit të 20 prej 15.8 gradë Celsius, duke bërë këtë korrik muajin më të nxehtë në 142 vjet që nga sondazhet e para. Kjo temperaturë thyen me 0.01 gradë Celsius, rekordin e mëparshëm të vendosur në 2016-ën. Korriku është zakonisht muaj më i ngrohtë në botë i vitit, por korriku 2021 e tej kaloi veten si korriku dhe muaj më i nxehtë i regjistruar ndonjëherë. Ky rekord i ri shton rrugën shqetësuese dhe përçarëse që ndryshimi i klimës ka vendosur për globin, tha administratori i Agjencisë Amerikane. Gjetjet vijnë pasi programi monitorimit të klimës i BE-s tha se muaji i kaluar ishte i dyti më i nxehtë në Evropë i regjistruar dhe i treti më i nxehtë ndonjëherë në nivel global. Valet e të nxehtit goditën Evropën, nga Baltiku në Mesdheun Lindor. Franca dhe Spanja përjetuan mesatarisht 200 zjarre në javë, krahasuar me një mesatare përkatëse prej 38 dhe 81 në 12 vitet e mëparshme. Rreqet e shiut kanë qenë gjithashtu shumë më të larta se sa mesatarja në pjesët perëndimore të Evropës qendrore.